Zoti Lulzim. Dhe ta kam thënë disa herë publikisht, po ta kam thënë dhe personalisht. Mos imito atët foltores, sepse originali është gjithmonë më i besueshëm se kopja. Dhe sa më shumë klith si ai foltores, aq më shumë dukesh personazhi i qajtores. Dhe një burr që vë kujën me fjalë cilat si prind pa diskutim u thua për ditë fëmijëve tu se nuk përdoren asnjëherë. Dhe e bën këtë në mes të 139 burra grave të tjera. Dhe në sy të kushedisë sa të tjerëve që na ndjekin, është një burr në pikë të hallit. Megjithatë, hallin që ke, sa do të ta qajmë, nuk ta zgjidhim dot.